Gjithë trupa e gjyqtarve dhe prokurorve kanë zbutur tonet ndaj reformës në drejtësi, duke u shprehur një zëri në mbështetje të mendimit të Komisionit të Venecias, por kërkesat sipas tyre duhet të zbatohen me përpikmëri duke mos futur në të njëjtën val akuzash të gjithë aktorët e sistemit. Sipas kryetarit të Unionit të Prokurorëve Ndini Tavani, amendimet pikës së parë janë qasje e klasës politike shqiptare, ndërkohë që reforma duhet të ndajë të korruptuarit nga sistemi. Komisioni i Venecias ka shprehur në mënyrë të qartë se masat e konsideruara si të jashtëzakonshme për verifikimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në detyrë duhet të synojnë identifikimin e çdo rasti individualisht për ata gjyqtar të cilët nuk janë të aftë për të zënë një pozitë gjyqësore. Këto masa shprehen më tej nga Komisioni i Venecias duhet rreptësisht të mbrojnë gjyqtarët të cilët janë të aftë për ta bërë të detyrë. Në të njëjtën linjë ishte edhe kryetari i Unionit të Gjyqtarëve Gert Hoxha, i cili nuk la pa kritikuar dhe mënyrën se si u diskutua drafti për reformën në drejtësi. Në disa raste u vret një anashkalim i profesionistëve. Nëse procesin do të ndajmë në faza, faza e parë ku ishte konsultime, përgatitja e fotografimit të sistemit, ishte një fazë e cila lejoi gjithë profesionistët e drejtës, gjyqtar, prokuror, avokat, shprehnin mendimet e tyre. Ndërkohë që faza e dytë, përgatitja e draftit amendime kushtetuese na erdhi surprizë i pa konsultuar me ne. Ministri i Drejtësisë Ylli Manjani shprehu mbështetjen për të gjithë profesionistët e sistemit, duke i bërë thirrje të mos shfokusohen nga detyra e tyre kushtetuese, pavarësisht diskutimeve jashtë. Edhe Manjani tha se reforma në drejtësi duhet të ndajë të korruptuarit, pasi siç u shpreh ai, jo të gjithë mund të futen në të njëjtin thes. Duhet jemi të shqetësuar për korrupsionin, por duhet jemi gjithashtu të shqetësuar që të mos i fusim të gjithë në një thes. Prandaj thirrja ime e fundit është, ju lutem shumë, vazhdoni të ushtroni detyrën kushtetuese për të dhënë drejtësi. Në takim ishin të pranishëm dhe përfaqësues nga Dhoma Kombëtare e Avokatisë, të cilët shprehen mbështetjen e tyre për reformën në drejtësi.